të dashur teleshikues, mirë se erdhët në program. Natyrisht që duke punuar në një stacion televiziv opozitar, ne jemi sot shumë të ndjeshëm me atë që ndodh në mendjet, në zemrat e të gjithë popullit opozitar në Shqipëri. Ne kemi ndjekur këto ditë me shumë interes zgjedhjet në Turqi. Kemi dëgjuar çdo analizë për rezultatin, atë që analistët e kanë quajtur atje masakër të dhunës elektorale, opozitën. Të gjitha parashikimet e analistëve kudo në botë janë që Erdogan qëndron në pushtet. Pra asgjë të çuditshme edhe atje. Gjithashtu, të gjitha analizat nga mediat ndërkombëtare dhe vendase i bëhen regjimit tashtu quajtur të Erdoganit. Askush në Turqi dhe në botë nuk sulmon opozitën, e për copash në Turqi, që megjithatë ka krijuar një front të vetëm dhe po lufton. Ndërsa retorikën e post-zgjedhjeve në Shqipëri e dirigjon në çdo cep Facebooku e TikToku, sërish regjimi. Regjimi ka vendosur se cila është opozita. Regjimi në Shqipëri ka vendosur se këtë regjistroj në fletët e votimit. Regjimi ka hequr nga lista vetëm emrin e atij që nuk donte ta kishte përballë. Regjimi në Shqipëri ka vendosur se kë opozit do të mbështesnin financiarisht. Regjimi ka bërë thirrje që populli të mos dalë në votime, në qoftë se nuk i jep votën atij. Regjimi sot ka kërkuar me ethe të përhapet vetëm një mesazh. Për këtë mesazh ne do të flasim pas pak minutash me Ilta Zhulalin, por përpara i ftuar si zakonisht në studio është Ylli Manjani. Ylli, në 48 orët e fundit ka një aktivizim të një inati të madh kundër zërave opozitar, të cilët deri këto kohë nuk kanë patur përballë një lum sharjesh, dashakeqe dhe realisht me një lloj ignorance të përziera. Si e shpjegon ti këtë aktivizim të agresivitetit dhe të vulgaritetit këto 48 orë? Shkurt dhe thjesht dhe pastër, domethënë, kush merret me gjëra personale është një kokrë legjeni që nuk ia vlen ti harxhuat asnjë fjalë më shumë se sa kaq. Në Facebook ja u kam dhënë edhe një fjalë më shumë, por tani unë do ta ruaj çike etikën se okay. E di që ti dhe etika jeni një, kështu që kalojmë te çështja tjetër. Okej, qëndrojmë atëherë tek pyetja më e rëndësishme. Ishe ti i surprizuar nga rezultati? Unë personalisht nuk isha. 40% vote, një fronti opozitar që as emri nuk ishte në listë, më duket teknikisht brenda çdo parashikimi. Adi, unë dua që situatës së Shqipërisë së sotme t'i vëm emrin e duhur. Do vitek përgjigja, po duhet t'i vëm një emër kësaj gjëje. Shqipëria sotme nuk ka arsot dhe nuk është zhvilluar në 48 orët e fundit dhe as në zgjedhjet e fundit. Ka ardhur nga pak e çdo ditë dhe jemi tashmë me monizën të legalizuar. Shqipëria është kthyer përfundimisht në monizëm. Emër tjetër nuk ka. Dhe ti referohesh Shqipërisë është si një psikoanalize më dhe... Shqipëria është një realitet. Realiteti politik i Shqipërisë është Shqipëria është monizëm. Gjithmonë e më shumë i ngjan komunizmit, nuk është komunizmi tipit Enver Hoxhës, ende, por mund bëhet, nuk është ende, por është një monizëm me një narkoshtet në krye. Është Republika e Shqipërisë ngjan gjithmonë më shumë me Kolumbin, gjithmonë më shumë me Venezuelën, gjithmonë më shumë me këto Salvadorin, me gjithë këto vendet e Amerikës Latine, të cilat çuditërisht dhe atje gjendet gjithmonë një amerikan që i mbështet. Dhe kjo është Shqipëria e sotme. Duam s'duam ne kjo këtë emër ka. Shqipëria sotme ka këtë emër. Doni të gjejmë faktorat se kemi ardhur ka shumë arsye, un kam shumë respekt për analizën publike, për çdo analist, cilido qoftë pozicioni i tij apo i saj. Por, të thuash në këtë çast që faja është i këtij apo faja është i tij, kjo është më e thjeshta. Kjo është më e thjeshta. Ne nuk na intereson sot, sigurisht edhe analiza e fajit duhet bëhet, nuk jam për të mbrojtur askënd. Por, sot dhe gjithë ditën na intereson të lexojmë Shqipërinë një herë. Dhe Shqipëria sot më është komuniste. Është komuniste e re, është kanë komunistë një nukël komunistësh të rinj, janë në krye, është një molepsje e pushtetit narkotrafikut, me para krimi, me një ekonomi që sundohet nga kjo klik, dhe kjo është Shqipëria ku jeton, nuk ka ardhur sot. Vendimi i popullit shqiptar duhet lexuar në vite. Është vendimi i popullit shqiptar dhe unë kam respekt për vendimin e popullit shqiptar edhe kur s'm pëlqen.
Edhe vendimi për të vendosur sistemin komunist është i popullit shqiptar. Nuk ka as vija dhe as manipulim që e mbulon këtë gjë. Është populli shqiptar që ka vendos të, edhe mas 10 vjetësh sundim absolut të Iranës, ka vendos, jo nuk është e thjesht, jo, dhe ta shpjegoj. O e simplifikuar që të fajsohet një popull qoftë edhe për hajvandot me vetë. Unë nuk fajsohet, unë respektoj, nuk e fajsova. Unë nuk kërkova fajt e popullit. Unë po them respekt për popullin shqiptar që kërkon pas 30 vjetësh të rikthehet komunizmit. Ndoshta nuk e kemi luftuar kur komunizmin. Ndoshta. Dhe kjo është e vërteta e hidhur, kjo nuk sheqerizohet kjo e vërtet. Nuk mund t'i vesh sheqerësi për ta bërë të ëmbël. Kjo është e hidhur. Nga ana tjetër, kjo është dhe ka ana tjetër, dhe më fal ta mbaroj analizën. Okay. Ka filluar në 2017-ën kur populli shqiptar i dha mandat të vetëm Edi Ramës, për një arsye për një tjetër e kemi bërë analizat e fajsisë dhe nuk kemi dalë as sekundi me analizë fajsie. Por populli shqiptar në fund të ditës i dha Edi Ramës mandat absolut. Qeveriste i vetën që në 2017-ën. Në 2021-shin, më shumë akoma. Në 2019-ën, u bë zgjedhje pa opozitë, populli e pranoi. Jo vetëm që e pranoi, por i lumtur. Sot e gjithë ditën vazhdon e njëjta mentalitet. Tani nuk ka burnonë të më mbush mendjen mua, po deshet e të vërtetë që nga 60 kandidatë të opozitës, nuk ishin 30 të mirë, po 20 nuk ishin të mirë. Jo, prandaj nuk vën 5, nuk blen 5 bashki drejtë që e mori opozita. Nuk vlente. Sa do dobe ti atë opozita? Okay, sa do maskarat ti atë liberisht? Megjithatë atmosfera, atmosfera dhe vendimet e një popullate të është vendim, është vendim popullor. Ekstrapoluara. Është vendim popullor. Dalim vetëm një çast në mund të dalim në konkluzione nga më të ndryshmet dhe absolutisht dhe unë e respektoj cilin do mendim që keti. Prandaj dhe vjen në studio në këtë rast. Vetëm se, duhet i shtojmë disa elemente që në ekuacion kanë qënë të fuqishme. Po, do me thënë, prania e bandave në 2023. Po, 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 në ke hyrja e qëndrave të votimit. Po. Frika e administratës, po, blerja po masive edhe pothuaj pa frikë të herë. Po. Shtuar elementet të tjera, agresivitet, arrogancë, një loj, okej, okay, letargjie, pavarësisht. Dua ti kthehem në analizë faktore. Ti ke punuar në OSBE dhe ke ndjekur procese zgjedhore si zyrtari i OSBE-s dikur, tani ke gjithë të drejtën nxjerrësh konkluzione. Mendon që do të jenë ata këtë herë, pra ka ardhur pika e inflexionit për ta? Do të duhet të kishin dhe ata një zgjime, mora vesh politikën e këtij populli, e mora vesh gjën, po. Më vjen mirë për një gjë që duhet ta ndaj me ty. Përmbrëm në darkë, pasi kam mbaruar votimi, kam shkruar në Facebook që pse klima e votimit është klim presioni, pse shqiptari nuk është i lirë për të zgjedhur. Dhe më vjen mirë që zonja Glover ka ardhur në të njëjtin konkluzion si çun. Në po të njëjtin konkluzion që erdhën edhe për Turqin ata. Nuk e di. Unë po them që më vjen mirë që apo jo të ndersh, të lirë apo jo të ndersh. Pra do të thonë zonja Glover dhe Odiri ka thënë mrekullin, domethënë ka thënë një të vërtetë shumë të madhe. Populli shqiptar nuk është i lirë për të zgjedhur. Kaq, fare thjesht. Të gjitha të tjerat janë detaje, por kjo është thelbi. Dhe klima e mungesës lirisë nuk vjen me një palë zgjedhje, këtë po përpiqem të them. Vjen nga toleranca që ne kolektivisht i kemi bërë të keqes hap pas hapi. Kur opozita doli nga parlamenti, ne nuk insistuam që populli të pyete në zgjedhje, por pranuam që qeverisim i pa opozitë. Kur opozita vendosi, për të mirë apo për të keq, nuk ka rëndësi, mos hyn në zgjedhje, ne lejuam që të bëhen zgjedhjet, edhe pa opozitë. Kur qeveria vendosi të caktoj kush është opozita, ne heshtëm. Maksimumi shkruajtëm në Facebook, po nuk mushëm sheshin për këtë gjë. Dakor? Ne, dhe kur them ne, populli shqiptar, ma ky popull, në kurristi populli janë bërë gjitha këta. Sigurisht do thushti, po pse duhet ta bënte? Ja ku e kemi pasojën pra. Vin hap pas hapi këto gjëra dhe gjërat duan para ashtu siç janë. Unë e kuptoj atë debatin që kush është më i miri dhe kush është më i keqi. E kuptoj këtë gjë. Por ky rezultat zgjedhor e ka tekaluar edhe këtë gjë. Tu nuk është halli kush më i miri, kush është më i keqi më. Ktu jemi përpara një realiteti që nuk ka më kuptim politika. Nuk ka më kuptim, nuk flitet më për demokraci, nuk flitet më për liri. Dhe pse? Sepse mendimi opozitar, dhe këtu bëj edhe një edhe unë vetë mund të bëj një autokritik për këtë gjë. Mendimi i oponencës, nuk është vetëm oponencë politike, po oponencë ndërsi, e para e shef çdo gjë të lidhur me një lider, që është gabim, dhe e dyta, të gjithë ne bëjmë gabim, ne nuk njohim Shqipërinë më burri dhot.
Ne nuk e njohim shqiptari më burit. Opozita ka krijuar distancë nga Shqipëria, ka krijuar distancë nga shqiptari. Dhe e folera komunikimi nuk ka lidhje me jetën e shqiptarit. Pse duhet të them? Si jeton shqiptari sot, Adi? Po nga ana tjetër, qeveria nuk është e njeh shqiptarin. E njeh shumë mirë. Shqipëria, opozita e monitoron shqiptarin, opozita e... Atëre, unë kam menduar në zgjedhje, shqiptarit të drejtë për të zgjedhur në mënyrë të lirë. Ja ta shpjegoj me një shembull të thjeshtë. I ka dubluar me aktivistë dhe... Jo, po çnsi ka, po njeh. Edhe patronazhist. Kjo është mjeti, ama e njeh, nuk ka rëndësi, është mjeti. Do të thonë, nuk mund ta justifikojmë. E para punës, ky konkurs më duket konkurs i padrejtë. Nuk e justifikoj. Deri ke se deri tek fakti që nuk e njeh shumë mirë shqiptarin. Ok, po që e njohë shqiptarin, që e shkatroj shqiptarin, që e depersonalizoj shqiptarin, e bëj shqiptarin mishë për tokë, e përton shqiptarin, ja marrë dhe votën, i mbyll dhe gojen, dhe i them tani, bëja të jetën tënde të mjeruar aty, po mbyll dhe skepin, kjo më duke të ma shumë, shumë është kjo për të kaluar, e banabartë. As në cepin më të harruar dhe mendjes time, nuk më shkon mendja, nuk më shkon farë, as në cep, që të them që Edi Rama është legjitim në atë që bën, zero, këtë nuk do ta gjosh kur nga unë. Në pjesën e mbetur të jetës, do mbetëm opozitar edhe i vetëm të jetë. Por ama e vërteta duhet thënë, sepse nuk në ndimon për shkuar të gzidhja. Do më thënë, shqiptari i sotëm ati, jeton o me rogën e shtetit, pra me rogën e pushtetit, o me rogën e biznesmenit që ne i themi oligark, po që e ka mirë me pushtetin, ose do të aketë mirë me qeverinë të bëjë një biznes sa për me jetu, ose do e ndoj me drogë vla. Të gjithë pjesë atjetër e shqiptari do ikin emigracion. Tani me këto shqiptar, si do merremi? Çfarë themi në shqiptar? Jo kulla, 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 pa avash më bursa, jo kulla, ka bë të pasur një pronar toke. Po ndërkohë në atë kullë jetojnë shqiptarë dhe të opozitës, tani pse më shan shpinë? Se ka që shke punëve. Tani unë kam menduar, po më po, unë kam menduar, po më po, por po kjo është e vërtet, është mënyrë komunikimi. Oligarku, oligarku, po unë habu ka ty thot tjetëri, e kupton, prit, prit, lutem. Pyetja ime ishte precize, mi intereson të adi. Pyetja ime ishte precize. Se unë kam thot, e kam thot. Tentativën e dytë për psikoanalizë, jo, zbej, zbej për psikoanalizë. Më falë, është neve na ka mësuar në gazetari, është shumë e rrezikshme të përgjithësosh popull. Jo, jo, është po aq e rrezikshme të psikoanalizosh popull. Po, se nuk të ndihmon ty në analizë për mua të bëj. Po, tezat e mia, zotëri. Edhe 1 minutë kohë. Edhe 1 minutë kohë. Për pyetjen. Në këtë zgjedhje un kam qenë ndër të paktët që kam fol fort për shëmbjen e pallatave me mbi 50 vjet. Që është strategjia e qeverisë, mesa që do ta bëjë ai tani. Do shohim si do e bëj. Si ka mundësi që njerëzit nuk e shohin këtë? Pas kanë pa vetëm un. Jo, pra pas kanë pa un gabim. Sepse ai që jeton te ajo shtëpi nuk ka asnjë shans tjetër me sa duket që dali nga ajo shtëpi, e thotë inshallah vinë më aprishin bëjnë një shtëpi të re. Okej, do ket vlerë raporti i Gloverit këtë herë? Jo. Asnjë vlerë, siç ka pas tjetri, nuk ka asnjë vlerë. Okej. Në narkoshtet nuk funksionon demokracia. Pyetja e tretë, për një përgjigje të shkurtër. Ka patur sot një analizë të Birn ku dile me konkluzionin për rolin e Zotit Doshi në Shkodër. Dhe natyrisht i kanë përmendur Zotit Doshi non gratën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mendon se jo vetëm Birn, por në përgjithësi gazetaria që e prek këtë temë 40 tetor mbas zgjedhjeve dhe mbas rezultatit, do të duhet ishin të vëmendshëm se non grata nuk është sot, non grata ka qenë gjatë gjithë kohës dhe është e shumë vetëve. Mos do ndoshta do duhet të ishin ata profesional dhe të vëmendshëm përpara zgjedhjeve, pse sipas mendimit tënd kanë ndodhur pas zgjedhjeve? Çfarë ndodh në procesin analitik editorial? Po më justifikuar rrogat edhe ato honoraret. Është mohabet kot tani çfarë? Kanë shku njerëz ja kanë hedhë votën edhe mëra punë. Me lek pa lek kjo është mohabet kot. Është gjithë mohabet kot. Edhe një herë, un insistoj, në qoftë se ne do dështojmë të ndërtojmë një marrëdhënie të re me popullin shqiptar, rrugë me rrugë, pallat me pallat, lagje me lagje, që të fillojmë të kuptojmë çfarë është jeta e njerëzve, nga se përbëhet shoqëria e sotme, ne kur them ne gjithë opozita në tërësi nuk ka për të pasur gjën tërësi. Në çështë vazhdojmë këtë histori, i kit, vi kyt, vija e tjetër, kjo është, më fal për shprehjen me Rigon, nuk funksionon kjo punë. Puna është si do ndërtohet një strategji afatgjatë, komunikimi me njerëzit, bashkëbisedimi dhe të kuptojmë problemin. Duhet një inventar njerëzish më burr. Sa njerëz e duan demokracinë këtë vend më? Kjo është pyetja që bëhet sot. Sepse me rezultatet e 3 zgjedhjeve të fundit, njerëzit rezulton shqiptarët duan monizmin. Dhe kjo është katastrofë. Ne rrimë kush ka fajin. Por tani kjo është e vërteta. Atë gjem faja është i gjithëve më burr. Gjithë kemi kontribuën këtu. Sigurisht krye fajtore është Edi Rama, nuk diskutohet kjo pjesë. Po çështja çfarë bëjmë Edi Ramës? Ti themi fajtoi fajtore dhe ai të vazhdoi të qeverisin e trintej. Do një zgjidhje kjo punë. Dhe zgjidhja është komplet një çësie e re, një ndryshim. Është duhet një diçka e terrenit, sepse nuk kemi lidhje me terrenin. Nuk kemi lidhje me terrenin.
Kjo është e vërteta. Nuk do të kërkoj ndjes jo, për këtë. Jo, shikoj, ne mund të shikoj. Ne do të bëjmë një. Po që unë do insistoj te kjo. Jo, jo vetëm aq, e vlerësoj. Domethënë, më pëlqen, do kisha, nëse do kisha qenë shefi një faqe që do printoje në këtë moment, unë do kisha thënë, Manjani guxon të ose ka guximin ose merr guximin ose ja arrin të artikuloj të vërtetën e tij, e cila pastaj do të duhet që të shkojë në kudrën e diskutimit popullor ose të zonave me të interesit, partitë politike, njerëzit që punojnë majtas djathës. Të gjithë kanë interesa në këtë gjë, por puna është nëse ne lejojmë që populli të bëhet klient, si më që ma përmenë Doshin, nëse popullësia masivisht bëhet klient, iku demokracia. Qartë. Shkum në Amerikën Latine. Mirë, regjia të më thotë